Eu faço ali melhor. Puxa, ai de mim, cheque. Cheque. Ai de. Ai de moi. E moi. Ai de gile. Ai de gile. Ai de her de gile. Kemi më me sot kështu ditë. Se që i lëvarë sot të qëke. Qimi lek më i provim, ose qaj i fare. Ta me gjagjit i shkollën. Sa do 2 milion lek, më është i zetë provime. Qëke, hëmë. Thuajmë i mbrëma, thuajmë i mbrëna, se po të qikojnë. Thuajmë i mbrënda, hëmë. Se s'më fej që do t'a fillosh emisionin. E, mi brema, e më shëndelim, se vini son që aftu këtu në akton. E, qeno! Bukur! Në fakt, jo pa qëllime lash ditë të martë, në fakt të kërcim të ishe ditë të hëmë, po sot me gjë është 5 maji. E, ka për dëshmu. Brënda në Tiran, pra në një spitali, që vratje malsafa një trim nga mali. I shkredi që mal, iku në lullit rinis. Deri kur do vazhdoni me këto se... Po, jo, pa ka dhe njëtër është eroj. Po, po, po. Që në biqeni maskara. Respekt maksimal. Po, sigurisht. Pa që respekt kemi një mut-muti, tha ishte, këmë dhe kjo. Po, ti pse do si kur ke luftuar në kryke në Meshgorani një? Jo, unë s'kam luftuar, po një pjesë e fisit tim ishte në luft dhe njëtën. Për këto ti që përjetojmë sot, që tajet pi Berisha, Rama... Nuk ka një dëshmor, ka një pjesë të fisit. Një pjesë e mirë. Nuk dinin ku t'ja vinin plakatat këmë përshet. Një pjesë e mirë. Janë të tyruja, kanë vu rubinetin o borit, ja kanë vu mra pa shpisë, s'kishtë të vënd. E bra, një pjesë e mirë e vizitim, ha? Ika dhe burë. Cavë për me Gjermani, cavë për dhe partizan. E bra, po po që të u dangë të mua bete. Nese sot 5 maj, vajza i gjeti Shqiparët të përqarë. Po sigurisht. Jo ne. Pa. Se ne me nërë me shkumë farë për 5 majnë, po. Ne përqamë. Ta që më bëjnë sigur u hapë barku për dëshmorët. Ne përqamë i për vitërisë, po përqamë. Veç basha, veç rama me të tje, të bugur. Ne ishë përqamë i këtë dasë ma e quaj dajës, su dhe daja me qaj. Bugur. Së më ullet hala me daj më zaverë që që tim njërë. E, ishim në varezat e dëshmorëve. Ishi që thash. Ku shëvrau që malistafën? Ku shëvravi tratarët e vënditon balistat me italianët. Nuk e di. Ata thunë që e vrau e në veri, është e pabë, është rrenë. Që malistafën kush e vrau? Ne nuk mërëmi me punë të e qeverisë. Na dim shë komandanti përgjishmi forësave tërmatosa të Shqipis ka qënë në verëgja. Që malistafën e vranë agentët që po e gjurmonin dhe nuk janë ato lafet që e kanë vrarë vetë komunistat e njëjë tjetë. Bile këndojsh dhe këngë të ndoqin nga pasë spionët e djalit, si s'pati pushtë të madhe, a i lu madhe. Që mërë stafën, nuk e di ju se s'pati ka të curimit shtetit pyrni. Vdekje fashizme. Në atë kohë ka pasë dhe armiqë dhe miqë. Mose vrahu e në verogja? Nuk ta japë sigurët. Ase najmorën e verin. Ku shua mori? Najmorën policët atje. Kovër të vader, në pohatë. Ju fashistat e fulliqju, nuk i një dërman, ku dë shkoni, ku dë futi, duhaj plumi partizan. Kush i ka kontroluar gjaxat aty? Kush e ka hiqë foton e shokut e në ven nga dora? A, më ju thaf të dora ati që e ka hiqë foton e në ven. A i flëm atë foto, po është jasiku ti hiqë foton. Nështë nostalgjik. Kajtë, kamerë, ore. Jo, si njërish, ha? Për te humori dhe që bëjmë e kolegun tim. Pa. Bukur po. Kush e vrau? Dita e eqirimit të Amerikës. Si ndërohën ata që kanë dhënë jetën për Amerikën? No. Mos bo y. S'po thash, më thuj alfabetin. Si ndërohën të thash. Aaaaaa. Madhe a e vogël. Bukur. Po di qo. Qa pensioni majnë. Aaaaaa. Qo guzel. Kemi një respekt i azakon që për ata që dhënë jetën. Sigurisht. Që të cikë se ju dhishte e mverë për kam bërluft më me. Elim. 5 maj, kalim ke një 5 maj jo një përdiqëm, sa respekt kemi ne si qëri, si klasë politike. Kalo me datë 6 maj, me 6 maj. Me 4 maj, një dit pa. Me 6 të së është një shumë e rëndësishme me 6. Me 4 du të angelim pok. Që pak që respekt kemi ne për moshën e tretë? Êshtë dita e pensionit më me.
rritë për të marrë pensionin? Po, pa tjetër që do rritë për të marrë. Sa kohë është në radhë? Një tre orë kemi. Një tre orë, po. Në ora 10. Deri të shtisë ka morë jo hala, kur të marrë. Këta jetë pushimet, në morën qafë, neve pleqëfet. Ua që me gjithë të radhë që është do, a rritë të marrë është ditën e sotme? Do rrihe, qofit. Unë jam me tension dhe s'mund të flasë të këtë nëna, jam me tension. Po arrin do të qëndrosh në rafti? E, do arrin se kam pirë ilaçin. Me nuk do t'i venë dhe invaliditetin e gjitha këtu në këto pensionet. Ishin mirë në bankë, me është në bankë si njërës. Jemi mimoza, me bi nuk rindo. Ha, shko. Me mori, me se mori. Por, po qëndro, ja, kur të shikojsh të mbirë të fikët këtu. Do e marqa, nëse marqa, ku e di unë mirë, atë që unë jam i së mu do marrë dhe i lachet, që jam e tesione, me zemër, me kolite, me diabete, kam tërë të sëzat. Për i sa orë është i në radhë? 107 kemi ardhur këtu. Qa pensioni i mirë nërë janë 100.000 lekë? Ha, hajte, sa për i lachet? Kam 8 ditë që jam pa lekë. Gjonte? Sa vjeqe je? Jam 78 vjetë. A mund që ndro 78 vjeqarja në këtë radhë? Po, haja, pa që mërë në mënë, të trote. Ta që më rapi ka djelit këtu, si kur ma dha truri fap. Ha, që të bëj? Pensionet të djagit, invalid. I ke marrë? Jo, s'ka marrë. Po, pëse si ke marrë? Po, në skina. Kur ka qenë data që duhet i të rritë? Në datën 20. 20? Po. Prill? Po, prill. Dhe sot jemi data 4? 4. Maj. Dhe ti si ke të rrequr akoma? Akoma, të përcjellim. Sa vjeç që jeti nëna? 75. Po sot për sa orë është në radhë krahas ditëve që ka? 7. Që 7 të mëngjesit? E detër. Kur më kur, mos jam rritë që kësaj dita. Më falë. Jo unë, po asë një të pakë në rratë. Digjot, që ti jemi me kom në tokë. Urdo të zuaj. E di që kërkoj nga kjo shtetë, te ketë aty 3-4 vetë me nga një shishe ufull, ndorë që javë vëgërë. Alkohol, alkohol. Alkohol, alkohol. Javë vëgërë. Rëpë në kom nona për jërë. Pa. Dhe 3 orë tjera rratë. Po si ka mund ti. Kaq kërkojmë, kaq kërkojmë. Po si ka mund ti. Venimi në stola. Stolimi në sportele të gjithë. Nuk i bi nga lodhja, i bi kur marrin vesh shifën e pensionit sa ka rritë qeveria. I bi nga emocioni. Nese, e lem, ku ta kapësh këtë vend, nese. Do të kalojmë vetëm pas pak, pas një shkëputje të vogël tek një rikujtim të Elbason i bukur me 100.000 lekë pedagogja. Fatke Xhebi Iku Provimi. Sot letra me vrim ra Tiranës. Se jemi brënda në Tiranë, pra në një spitali. Afër një shkollë në spitali. A, ti e bravo, ashtu jemi dhe ne. Vilma, kemi vajtër te këtë dega jote e dashër. A, moj Vilma, që bojë aty, moj Vilma. Inferia. A, që bojë aty. Ma e me shkumë se ku i bjet. Aty studentët nga 4 milion në vit pagushin për të marrë provimet. A, të moshat të kejën. E, këthejmë edhe pas pak. Të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.